Ndërpresim pasi do të shkojmë live me zotin Edi Paloka. Shqipëria është sot i vetmi antar i NATO-s me të burgosur politik, me qytetarë që përndiqen për një arsye të vetme, sepse janë kundërshtar politik të kryeministrit vendit, kryeministrit vetëm në Europë që ka ardhur dhe që ndron pushtet me votat vlera dhe në marrëveshje me krimin. Partia Demokratike dënon me ashpërsi ndalimin, shoqërimin dhe arrestimin e protestuesve paqësor kundër cilëve nuk ka asnjë provë. Janë me dhjetra qytetarët të ndaluar me urdhër të Edi Ramës dhe mbetjes komuniste Sandër Lleshaj, të cilët kanë për qëllim të ushtrojnë terror ose të friksojnë shqiptarët. I kanë bërë llogarit gabim. Strategjia e përçarjes, e friksimit, e terrorit dhe dhunës shtetërore ka dështuar. Që për 16 shkurtit, Edi Rama është një kufon politike, ndërsa shqiptarët që janë bashkuar kauzës për zgjedhje të tjera janë edhe më të shumtë, edhe më të vendosur. Është fakt se shumica e 500 qytetarëve të ndaluar deri më sot nga policia janë sot të lirë për arsyen e thjesht se kanë qenë pafajshëm. Kanë qenë burgosur politik dhe në drejtën e tyre për të protestuar. I zhytur në panik, Edi Rama po përdor gjitha institucionet e represionit, duke filluar nga narkopolicët dhe banditët në uniformë që përgatisin raporte treme kundër protestuesve, tek prokurorët e Artamarkut që ngren akuza politike mbi dëshmi treme e deri tek ndonjë gjykatës militant si Arben Micko. Është fakt se në gjyqe kanë rezultuar të ndaluar dhe njerëz që janë rrëmbyer në rrugë pa qenë fare në protest. Është fakt gjithashtu se sot kemi 2 polici brenda rrallëve të policisë, atë të profesionistëve të Brendshëm dhe atë të narkomilitantëve. Video që besoj ju edhe e keni parë, por ne e kemi dhe sot këtu, video e regjistruar mbrëmë tek spitali Traumës, është dëshmia më e qartë se në gjendje mjeruar ndodhet sot policia shqiptare. Si ushtar politik i një ministri sadist dhe enverist, banditi i veshur me uniformë dhunon dhe vetë vartësin e tij për të larguar me forcë kolegun, mjekun Bardh Spahia nga ambientet e spitalit. Ministri që urdhëron martësit e tij si bashkëbozuk largojnë nga ambientet e spitalit një deputet dhe për tepër një mjek deputet që është aty për të interesuar për të lagosurit. Fieri pa. Ju jep urdhër policëve pas bashkëbozuk, sigur janë policia e tij private. Dhe ç'a ndodh? Një nga militantët, që i bën policë ti, e përdhunon policën, vetëm sepse nuk po pranon të zbatonte, në fakt po e zbatonte urdhrin e palishëm, por po tregoj i kujdesshëm. Janë ta që përdhunojnë dhe policë ndeshëm, brenda policisë. Në këtë gjendje pra, mjeruar e sot policia, 2 polici brenda policisë shtetit. Pamjet, thash, janë revoltuese për çdo njeri të lirë dhe me dinjitet, por nuk është e largët dita që çdo shërbëtor i Edi Ramës do të mbajë përgjegjësi para ligjit. Kudo qoftë ai, në polici, prokurori apo gjykat, fundi i tij do të jetë i njëjtë me atë të Edi Ramës. Sakrifica e asnjë shqiptari të bashkuar në betejën për zgjedhje të lira dhe të ndershme për Shqipërinë si Europa nuk do të shkojë dëm. Ora e drejtësisë po vjen për ata që dhunojnë e vjedhin qytetarët, për ata që rikthyen të burgosurit politik në një vend antar të NATO siç është Shqipëria. Dhunuesit do të marrin shumë shpejt ato që meritojnë. Faleminderit.
Ishte nënkryetari i Partisë Demokratike zoti Edi Paloka, i cili foli edhe për atë që ne të gjithë pam në fakt mbrëmjen e kaluar në Spitalin Ushtarak apo në Spitalin e Traumës, siç e njohin disa, me zotin Bardh Spahia, për të kuptuar realisht se çfarë ndodhi. Zoti Spahia është tani me mua në studio. Përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje. Çfarë ndodhi konkretisht mbrëmjen e kaluar? Momenti që ne pam, që t'jua sqaroj dhe juve sepse ndoshta ju ishit atje dhe nuk kuptuat se çfarë pa publiku. News24 qëlloi në momentin kur pati një debat mes jush dhe ministrit Lleshaj. Ne ishim duke intervistuar ministrin në fakt dhe ai e ndërpriste her pas here atë që po thoshte për shkak se ju diçka po i thoshit dhe ai po kundër përgjigjej. Këtë pam ne, këtë pa publiku, ishte vetëm News24 aty në atë moment. Çfarë ndodhi? Po, Ola. Atëherë unë duhet ta filloj me një falënderim të veçantë, një falënderim të jashtëzakonshëm për gjithë ato qindra mijëra qytetar të ndershëm, qytetar të lirë të këtij vendi, të cilët për të 7-ën herë rrallazi në një protestë kombëtare morën pjesë si asnjëherë tjetër më përpara në një protestë revolt kundra një qeverie që tashmë është e faktuar, e paligjshme, e zënë në vjedhje, në shitblerje dhe në tjetërsim të vullnetit të shqiptarëve pra në tjetërsimin e votës së tyre. Sigurisht, të gjitha këto protesta kombëtare, po ta vini re, kryefjalët e tyre kanë pas një qytetari maksimale nga ana e qytetarëve protestues. Në nisje, përgjithsisht, se nga fundi nuk vjet re kjo. Bëhet fjalë për një situatë, duhet kemi parasysh që bëhet fjalë për një situatë tejet acaruar, një revolt mbar popullore që ka përfshi vendin, revolt e cila drejtohet pikërisht ndaj atyre personave përgjegjës, jo vetëm për situatën katastrofale ekonomike ku ndodhet shumica e shqiptarëve sot dhe shumica e familjeve të tyre. Jo vetëm për situatën e rënduar, të rënduar të krimit organizuar të kapur tashmë në lidhje të ngushta me drejtuesit më të lartë të shtetit shqiptar, të qeverisë shqiptare dhe të kësaj mazhorance, por ajo çfarë bëri, ajo pika që bëri të dirë dhe gota e mbushur plot, ishte pikërisht dalja në dritë e fakteve të përgjimeve të zyrtarëve të lartë Partisë Socialiste, të përfshirë direkt në shitblerje e votët në bashkëpunim të ngushtë me grupet kriminale më të rëndësishme të vendit. Shikoni, unë do dua ta analizojmë pas pak protestën, sepse si fillim dua të kuptoj çfarë ndodhi në Bëra këtë hyrje për të bërë një rezume të situatës. Po, jo se nuk do ta bëjmë, më gjatë bisedës do ta analizojmë. Tani, me të marrë njoftimin për një person të plagosur, për disa persona të plagosur, por në atë moment kishte një person të cilin u ndollëm aty edhe në momentin kur u plagos, u gjakos dhe u transportu me urgjencë në spital. Unë u nisa drejt Spitalit Ushtarak edhe me kërkesën e kryetarit Partisë Demokratike zotit Basha për t'u interesuar mbi gjendjen e shëndetësore të këtij të plagosur, i cili në momentin e parë aty në shesh u duk një plagosje tejet serioze pasi kishte një hemoragji të konsiderueshme, njolla të mëdha gjaku në asfalt. Dhe shokët e tij po ja lidhnin këmbën me u transportuan në momentin e mbërritjes në Spitalin e Traumës, u interesova për gjendjen e këtij pacienti, i cili kishte një plagë të rëndësishme, shumë serioze në pulpën e majt, të thellë, një plagë shpuese dhe një plagë tjetër po shpuese në kaviljen, në pjesën e brendshme të kaviljes së djathtë. U interesuam për këtë pacient, po komunikojsha edhe me kolegët e mi, mjekët kirurg që po e trajtonin. Ndërkohë mora vesh që kishte edhe të plagosur tjerë nga ana e protestuesve, edhe 3 të plagosur tjerë. Pra kur ju shkuat gjetët 4 të plagosur në Spitalin e Traumës që po merrnin shërbim mjekësor, po? Po. I vizitova edhe këto të plagosur, pash që kishin dëmtime serioze edhe ato, unë kam dokumentuar edhe me foto, me video. Pastaj kalova, u interesova me mjekët, kalova i shoqëruar nga mjeku kirurg dhe u interesova edhe për gjendjen e atyre 7 policëve që ishin transportuar në Spitalin Ushtarak. Në momentin që ju ishit atje, kishte hyrë ndonjëri nga të plagosurit në sallë,
Për ndonjë ndërhyrje kirurgjikale apo jo? Po, isha edhe unë prezent kur po trajtohej pikërisht personi Protestues apo polic? protestuesi i cili kishte plagën në pulpen e madhe. 29 vjeçare nga Fieri. Eksakt. Dhe në fakt policët nuk ishin nevojë për trajtime mjekësore, policët ishin në regjim krevati. Për mendimin jo vetëm timin, por edhe të kolegëve të mi mjek të panevojshëm, por edhe për mendimin e disa prej policëve, të cilët ma thanë haptas qartë as zifare që kemi një dëmtim, unë e pash pata rastin të shikoja shumicën prej tyre, njëri kishte një dëmtim pranë syrit. Në vetull pranë syrit, një hematom të vogël, një tjetër kishte një hematom shumë të vogël në pulp, një goditje edhe ajo pa probleme. Me pak fjalë ishin dëmtime shumë sipërfaqësore, shumë të lehta. Po gjithsesi trajtim mjekësor duhet të merrnin. Absolutisht, të paktën një mendim mjekësor etj. Po shpjegoj situatën. E kuptoj. Pse u konfliktuat? Me kë u konfliktuat? Në kohë që po prisnim në korridor, pati një moment kur vëshun civil, polic, forcat shumëta policie, pastruan në korridorët, i gjithë ambienti i spitalit u mbush me policë, civila dhe shoqëruesa nga Garda e Republikës dhe hyri ministri i Rendit Lleshaj. I cili i shoqëruar nga ekipi i tij me kamera në dorë u drejtu direkt për tek policët dhe po bënte një show të neveritshëm, do të thoja. Pse? Në shkuptim? Sepse po interesoi edhe ai për gjendjen shëndetësore? Ishin të gjitha, ishte e para, unë e mora vesh edhe nga policët vetë që ato ishin instruktuar nga e prorët e tyre që mos linin krevatet, të prisnin derisa të vinte ministri me kamerën e tij për të bërë. Këtë ju a thanë policët që ishin instruktuar? Disa prej policët të cilët sigurisht ju nuk mund t'i... Po, patjetër kuptoj. Pasi ato janë në situatë teje të vështirë, ishin instruktuar të qëndronin në krevatet mos lëviznin, derisa të vinte ministri të bënte show-n e tij me kamerën e tij dhe me shoqëruesat e tij bashkë me drejtorin e përgjithshëm të policisë. Aq është të vërtet kjo sa me njëherë sa po iku ministri nga ambientet e Spitalit Ushtarak, ikën edhe pothuaj shumica që ishin të shtruar, shumica e policëve që ishin të po qëndronin në krevat, siç më tha nga kolegët e mi pastaj. Ministri vizitoi besoj edhe protestuesit. I protestoj mbas kërkesës me insistim timen, po të shikoni videot, unë i kërkoj ministrit që të lej atë show të shëmtuar mediatik politik dhe t'i drejtohet të shkojë të shikoj qytetarët protestuesit të plagosurit e vërtet të asaj proteste nga dhuna barbare kriminale e strukturave të Pra, ju këtë po i kërkonit ministrit në kohën që ai po fliste... Janë disa video në qofë se... Po ju shikojni në një nga videot që edhe zoti Paloka publikoj pak qaste më parë që merreni nga forcat e policisë dhe largoheni, ja kjo është kështë moment. Po, eksakt. Ku po ju dërgojnë? Pse po ju largojnë nga atë? Po largojnë nga ministri i rendit... është momenti kur ju debatoni me ministrin? Është momenti kur unë i kërkoj ministrit të lej këtë show të shëmtuar mediatik dhe t'i drejtohet të shkoj të shikoj përpara gjendjen e qytetarëve të plagosur, protestuesve të plagosur nga forcat e policisë. Në atë moment, ministri i pa aftë për të përballuar një debat, një komunikim verbal, mrena kontureve edhe të qytetarisë, do të thoja, pavarësisht se situata ishte të tensionuar, po se që keni vërë gjatë gjithë komunikimit tim, gjatë gjithë diskutimit tim, nuk ka pas absolutisht ofendime. Përkundrazi, besoj nga ana e ministrit ka pas një pafsi për përballu një debat normal, verbal, dhe degradon duke dhënë urdhër shoqëruesve të tij, forcave të rendit të më largonin mua prej aty. Duhet thënë se ishte e turshme skena e mbushjes së spitalit të Traumës me efektiv të policisë, me polici, duke pengu edhe marrjen e shërbimit për qytetarë të thjeshtë të cilët po i drejtoheshin në spitalit të Traumës, pasi qelloi aty edhe një nan me një e cila kërkonte trajtimin e djalit të tij, edhe ai i plagosur, dhe nuk lihen nga forcat e policisë të hynte brenda. E qartë.
Në atë moment, duhet thënë, po t'i referoheni aty në pamje, shikon se si një pjesë e policisë, e cila sigurisht që në një pjesë të mirë të tyre janë qytetarë normal të cilët vujnë edhe ato vështirësitë e jetesës në këtë situatë katastrofale ekonomike, të cilët e kuptojnë shumë mirë luftën e tyre me krimin në kohë që ndjehen thellësisht të tradhtuar nga shumë prej e prorëve të tyre apo oficerëve madhor të tyre, qoftë edhe nga drejtuesit më të lartë politik të Ministrisë Rëndit, por edhe të qeverisë. Ndërkohë që disa prej atyre policëve mundohen ta bëjnë, edhe pse është prape pa drejt, prape pa ligjshme, por mundohen ta bëjnë me një farë taktit detyrën e urdhrin e dhënë nga ministri i tyre, shikon disa të tjerë e prorë të tyre të cilët i keq trajtojnë, i mal trajtojnë kolegët e tyre, i shtyjnë drejt akteve të dhunshme ndaj përfaqësuesve të opozitës. Në rastin konkret, siç ja thash disa herë edhe ministrit, unë isha aty, jo vetëm si përfaqësues i opozitës, por edhe si mjek i cili po interesohej për edhe profesionin e mjekut. Vim dhe flasim tani, kjo ishte ajo çfarë të gjithë ndoshta nuk pan dhe ishte e nevojshme që të sqaroj nga ana juaj, duke qenë se ishit aktori kryesor në atë që ndodhi mbrëmë në Spitalin Ushtarak. Vim dhe flasim për protestën e mbrëmjes së kaluar dhe sigurisht dal nga dal mbërimet e të pritshmërisë që ju keni për protestën e ardhshme njoftuar për datë 8 qershor. Nisi krejt paqësisht një protestë me tullumbaca të bardh, tullumbaca që zëvendësuan ballonat e protestës së jashtëkombëtare të opozitës së bashkuar, nuk u pan tepsit mbrëmjen e kaluar, por u pan yjet që përbëjnë flamurin e Bashkimit Evropian. U duk se gjithçka do të shkonte paqësisht dhe situata u tensionua së tepërmi në hyrje të parlamentit, atje ku u ndalët ju dhe protestuesit si gjithmonë, sepse ai është institucioni që ju akuzoni vazhdimisht, dhe u lëshuan mjete piroteknike, fishek zjarr, kapsolla, me shpërthimet ishin të dukej sikur ishte një situatë lufte atje, pra situata u tensionua vërtet. Kjo pastaj solli plagosjen e protestuesve, të kameraman, një kameraman u plagozi ashtu, pra u lënduan dhe gazetar dhe u lënduan edhe forcat e policisë. Zoti Basha nga ana tjetër, edhe pse merrte vazhdimisht thirrje, kërkesa si nga vetë ministri Lleshaj dhe policia e shtetit që të tërhiqte protestuesit, kërkonte nga ana e protestuesve që të mos prekeshin prej tyre forcat e policisë. Po në ndërkohë u pa ajo që u pa. Ideja është përse ju nuk të roqët protestuesit, apo situata ju doli jashtë kontrollit, çfarë ndodhi, sepse nisi e paqët si protest? Edhe njëherë, unë jo pa qëllim ju referova që në fillim të fjalës time, protestave që në ditën e parë të tyre, i referohem tyre kombëtareve, që me 16 shkurt, qytetarë shqiptar kanë pas rastin të shikojnë një model ekselent të zhvillimit të protestave për hir të vërtetës. Protesta është protestë dhe për më tepër në kushtet ku gjendet vendi ynë sot, në kushtet e kapjes së gjitha pushteteve dhe të rënjes de facto të institucioneve kryesore të shtetit shqiptar, sigurisht që revolta është e jashtëzakonshme tek qytetarët e ndershëm të këtij vendi. Dhe nga ana tjetër ka një mbyllje sysh, mbyllje veshësh, asnjë reagim në këtë drejtim nga ana e pushtetarëve të sotëm të kapur. Nuk ka reagimin që prisni ju, se reagim ka, do shkohet në zgjedhje, nuk do riqet kryeministri. Jo, nuk është kjo mënyra e reagimit. Ajo është ndodh në çdo vend të civilizuar, edhe në ato me histori më të reja demokratike, dhe i referohem, po t'i referohesh qoftë edhe vendeve të Ballkanit, në çdo vend normal, një kryeministër i përgjithshëm, një qeveri e përgjithshme do kishte dhënë dorëheqjen me 1/10 e këtyre skandaleve që ndodhin në vendin tonë, apo në një situatë qoftë edhe të përafërt me situatën e sotme të Shqipërisë. Ndërkohë, dhe nuk po i referohem tu vendeve tepër zhvilluar apo vendeve me histori të gjatë demokratike.
që nuk do të diskutohej edhe për, si që kemi pa edhe sfundmi, për gjëra shumë më të vogla, për skandale shumë më të vogla, kanë dhënë më njëherë dorëheqjen qoftë edhe për t'i dhënë për t'i dhënë mesazhin popullit tyre dhe për t'i rikthy besimin tek klasa drejtuese apo tek qeveria. Megjithatë, përmes këtyre protestave ju sigurisht mesazhin doni ta jepni edhe në Europë edhe në botë. Në protestën e 6 e dhatë fare mirë me një protestë të qetë. Edhe dje në qoftë se ju kujtohet, ka qenë një thirrje e vazhdueshme e kryetarit Basha, jo vetëm tek parlamenti, ishte edhe në momentin e fjalës së tij tek kryeministria, i cili u drejtu qytetarëve të revoltuar të mos lëndonin policët, të kujdeseshin për policët. Shumë prej tyre, shumica e tyre, tha në fjalën e vet zoti Basha, janë qytetarë thjesht, shumë prej tyre do të donin ta thonin edhe ato me të madhe Ramaik, shumë prej tyre vuajnë të njëjtat pasojat e kësaj qeverisë, të kësaj bande kriminale që sot qeverisë vendin. Me shumë prej tyre unë kam arritë suksese të jashtëzakonshme. Prandaj ju pyeta, sepse dëgjova fjalën e zotit Basha, thirrjen e tij, çfarë ju ndodhi në fund? E patët të pamundur të kontrollonit protestuesit, sepse ajo është një protestë e thërritur nga opozita e në qindra mijëra qytetarë që ishin prezent aty, bëhet e pamundur kontrolli i çdo situatave. Ajo çfarë i takon Partisë Demokratike dhe opozitës është parë qartë. Ka pas në momentet caktuara kur janë rreshtuar drejtues funksionar të Partisë Demokratike përpara policëve, ka pas rresht të pjesëtarëve të forumit rinor të Partisë Demokratike të rreshtuar përpara policëve, pikërisht për t'i mbrojt dhe për të frenu sadopak revoltën. Po protestuesit ndërkohë ishin të pajisur me mjetet pyroteknike, edhe pse kjo është e paligjshme. Shiko, ta thash edhe një herë, për revolta është në ekstremet e saj. E pa kontrollueshme nga ju më? Është shumë e vështirë të kontrollohet. Partia Demokratike që në ditët e para ka bë maksimumin e saj për ta kontrollu këtë revoltë të qytetarëve shqiptar. Është ekstremisht e vështirë, duhen sigurisht ndërmerren hapa konkrete nga ana kundërshtarëve tanë dhe ajo çfarë i referohem është pikërisht hapja e rrugës për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ajo që bëri përshtypje në fund ishte fjala e zotit Basha nga shkallët e Partisë Demokratike. Në përfundim ai tha se nuk do të ketë më fjalë, do të ketë vepra, do të vendos populli pra. Çfarë pritet të ndodhë në 8 qershor atëherë? E tha pikërisht duke u referuar pikërisht vështirësisë së Partisë Demokratike për të përmbajt këtë revoltë popullore. Ne po i referohemi në diskutimin ton shumë mjeteve piroteknike, po mos harrojmë se e reja e këtyre protestave në fakt ka qenë pikërisht përdorimi në mënyrë skandaloze i gazit kimik, i gazit helmues nga ana e forcave të rendit. Një mënyrë absolutisht jo proporcionale për të përballë me një protestë që gjithsesi ishte brenda kontureve të një proteste edhe pse e zhvilluar nga qytetarët të revoltuar. Ajo çka i revolton. Dje policia vonoi shumë për ta përdorur gazin lotësjellës. Policia pra u bën disa herë thirrje që protestuesit të tërhiqeshin përpara se të përdorej gazin lotësjellës. Ka qenë fal thirrjeve të vazhdueshme të Partisë Demokratike funksionarëve më të lartë saj, por edhe ndjeshmërisë së qytetarëve vetë që protestonin, që i shmang një përplasje me policët e thjesht, me policët e rreshtuar aty në mënyrë të turpshme, në mënyrë kriminale nga drejtuesit e tyre, të cilët i përdorin mish për top duke i vënë të rreshtuar aty pa as edhe më të voglin mjet mbrojtës, vetëm që të shfrytëzojnë pastaj këto dëntime qoftë edhe të leta të policëve për arsye politike dhe mediatike. Por kryefjala realisht e këtyre protestave ka qenë përdorimi në mënyrë krejt disproporcionale i gazit lotësjellës, gazit kimik, gazit helmues nga ana e forcave të policisë, edhe dhunës ushtruar nga ato, qoftë gjatë protestës, qoftë menjëherë mbas protestës me arrestime totalisht të paligjshme të qytetarëve thjesht të papërfshirë as pak në akte dhune, thjesht dhe vetëm pse kanë qenë pjesëmarrës në protesta, në shumicën absolute dërmuese të tyre
qytetar teje të qetë, paqësor, të cilët dënohen vetëm për prezencën e tyre në këto protesta. U bën mod ky përdorim i pa kontrolluar i gazit lotcellës edhe me protesta tjera shumë më të vogla, siç ishin ato tek zgjatimi i bulevardit të ri të Tiranës, ku në 5 mëngjesit u holl gaz helmues familjeve të tëra, familjeve me të ri, me të moshuar, me fëmijë, dhe do ta konsiderosha thellësisht një akt kriminal i pa nga çdo aspekt, qoftë nga aspekti profesional, si mjek e konsideroj thellësisht kriminale. Ishte kjo pikërisht edhe arsyeja pse ju drejtova ashtu ministrit të rendit, i cili sigurisht është një buratin që zbaton urdhat e prokurorit Edi Rama, i cili është po tregon se është i gatshëm për gjithçka, thjesht dhe vetëm për të ruajtur karrigen e tij, karrigen e pushtetarit. E fundit, se nuk ka më kohë televizive, zoti Spahia, çfarë pritet të ndodh më 8 qershor? Çfarë lloj proteste do të shohim? Cili është skenari i protestës ardhshme? Një gjë është e sigurt, që Partia Demokratike, ashtu siç deri tani, do të jetë thellësisht e involvuar për zhvillimin e protestave paqësore. Do të ketë thirrje për zhvillimin të protestave paqësore. Por nga ana tjetër është po aq e sigurt edhe se durimi të qytetarëve shqiptar po i vjen fundi. Revolta e tyre është thellësisht e vështirë, tmerrsisht e vështirë të kontrollohet. Me këtë duhet të bëjë llogaritë Edi Rama dhe banda e tij që sot drejtojnë këtë vend. Duhet të bëjnë llogaritë me revoltën që ka përfshirë gjithë vendin, me pamundësinë e qytetarëve shqiptar për të pajtuar me këtë situatë katastrofale, qoftë ekonomike, qoftë rendit të sigurisë, dhe aq më pak për të pranuar zgjedhje fiktive, votime pas zgjedhje, siç kërkon t'i bëjë Edi Rama duke na kthy mbrapsht në kohët më të errta të këtij vendi, në kohët më të errta të historisë shqiptare, ku votohej por nuk zgjidhej. E qartë. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit ju. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish pas pak me të tjera lajme.